sërish në studio dhe këtë herë do të jemi në një lidhje telefonike me gazetarin Tonin Froku nga Korça. Tonin, të përshëndes. Përshëndetje Sara, nga ana ime. Përshëndetje. Atëherë, shumë pyetje, kemi shumë kohë që edhe emisionin e mëngjesit, mund të themi që gati një javë nuk e kemi zhvilluar, pas edhe ne jemi marrë me festat e fund vitit, dhe nuk kemi pasur mundësinë që t'ju telefonojmë dhe t'ju pyesim, që dhe publiku ta dëgjojë se si ka qenë situata në qytetin e Korçës, festa e fund vitit, pra festa e ndrimit të viteve në datën 31, rreshtet e borës si ka qenë, trafiku si ka qenë, rastet me Covid, pra ka shumë pyetje, por ta nisim që nga më të bukurat, pra nga festa e ndrimit të viteve. Ka qenë një atmosferë jashtëzakonshme, Sara. Unë nuk di kur për herë të fundit e kam parë Korçën ashtu të mbi populluar. Pa. Kam përshtypjen që kështu Korçën dhe qytetin dhe jo vetëm e kam parë vetëm në festën e birrës, festë e cila është edhe kulmi i sezonit turistik për Korçën. Pa. Në qose në shkojmë në Krishtlindje, pra nga data 24 dhe deri më tani, pra i bie që Korça pa ndërprerje çdo ditë, ka pasur turist të shumë, kryesisht vendas, por në ndrimin e viteve kanë ardhur në Korçë edhe shumë turist nga Maqedonia e Veriut, shqiptar nga Maqedonia e Veriut kryesisht, të cilët kanë zgjedhur Korçën dhe fshatrat turistik të Dardhës dhe Voskopojës për të kaluar festën ose më saktë momentin e ndrimit të viteve, pra vitin e ri, por dhe ditët, duke të favorizuar edhe nga ditë pushimit, dynja e turizme shqiptar drejt qytetit më të madh në Jugllindje të vendit ka qenë jashtëzakonshme. Ka qenë jashtëzakonshme, po themi fest që nga data 24 dhjetor dhe deri tani ka ngopur financiarisht të gjithë biznesin korçar, të gjitha llojeve, nëse ne ndalemi që nga parkimi makinave deri tek akomodimi, do të thotë që në një kompleks biznesesh kanë dalë të fituar në këto 10 apo 11 ditë, sepse nuk po duhet të ndaj edhe për shkak sepse nga data 24. Dhe vetëm sot, unë jam duke ecur për gjatë rrugëve të Korçës tani, me mjetin tim, dhe po mendonja se vetëm sot Korça po merr frymë. Mund që është një vend parkimit, mund që është një vend akomodimit, mund që është një vend ku të pish kafe, mund që është një bar, një restorant ku ti të darkosh, të drekosh, të shkosh për mëngjes, sepse deri mbrëm ka qenë krejt e pamundur. Mund të themi, Tonin, që këto kanë qenë financat munguara për qytetin e Korçës? Edhe këte mund të themi. Pra, në qofë se ne vim në anë ekonomike, Sara, qytetit ka dalë i fituar. Ka dalë jashtë zakonisht i fituar, ka dalë të gjithë të fituar, duke shkelur çdo lloj rregullit, përsa i përket respektimit të rregullave që kanë të bëjnë me COVID-19. Askush nuk ka dashur t'ja di se çfarë mund të ndodhë nesër me këtë qytet. Askush. Të gjitha bizneset, të gjithë operatorët turistik kanë patur vetëm një qëllim të vetëm, të fitojnë sa më shumë të jetë e mundur. Ja kanë dalë edhe fal asaj çfarë ka ndodhur me shqiptarët. Unë kam pyetur nisur edhe kërkesa për një kronik të zgjeruar, ka qënë se duket kufit kanë qënë të mbyllur. Në kushtet tila, ka patur vetë një rrugë. Të festohet brenda Shqipëris, apo të shkohet drejt Maqedonis. Në kushtet tila, kam përshtypjen që shqiptarët, kryesisht nga krye qyteti, por dhe qytete e tjera të vendit, kanë parë të ullës të zgjedhin Korçën dhe fshatrat turistik, Dardh, Voskopoj, dhe Bobushtici. Sa e imaginon dje është bllokuar aksi rrugor nga Bobushtica në Dardh. Po kemi parë pamjet në fakt dje dhe pamjet trafik që kishte kohë që s'kishte ndodhur tash. Rruga ishte e hapur, nuk kishte probleme dëbore. Po. Sigurisht kishte persona të papërgjegjshëm, të cilët ndalnin makinën vend pa vend në momentin kur kishin filluar të bënin kontakt me rreshtet e dëborës, pra dëborën më saktë, se nuk kishte rreshtje. Po. Pra, me borën për ta fiksuar në aparatet e tyre, po në celularët e tyre, e këtë moment që ata quhin momentin më të bukur të lumë. Nuk kanë faj në fakt, nuk kanë faj, se në bakë kështë di sa e shikojnë borë.
pa e menduar se po bënin këtë fajin tjetër, por ndonin e po blokonin trafik. Për më shumë se një orë, 1 orë e 30 minuta, ka qene pa mundur, krejtë e pa mundur në Popështica, deri në majtë të Piglës dhe Skipista, televiznje me mjete, pasi ishte e blokuar nga personat e tijet të cilët, i vendosin makinat ose i parkonin vend pa vend për të fiksuar këtë moment të kontaktit të tyre me dëborën. Është dashur vetëm ndërhyrja e forcave të policisë, pra ka pasur më shumë se 6 patrulla policie, të cilët janë marrë me stabilizimin e kësaj situatë të pazakontë të krijuar. Nuk ka pasur asnjë lloj incidenti, apo jo? Jo, nuk bëhet fjalë. Nuk bëhet fjalë, pak të nuk raportohet zyrtarisht, jo. Nuk bëhet. Dhe ajo çfarë të vjen mirë, është fakti, nga Pogradeci në drejtim të Korçës ka qenë një trafik i jashtë zakonshëm mjetësh. Po. Ja, që nga data 31 dhjetor, dhe deri dje, edhe dje nuk kanë pushuar të hyrin nga Korça dhe dilin nga qyteti me mall në juglindje të vendit. Dhe për fatin e mirë, të paktën deri tani, as nga burimet tona, as nga burimet zyrtare të policisë, të drejtorisë së policisë të qarkullimit rrugor, ne nuk kemi asnjë informacion që të ketë patur në një aksident apo incidente të tjera. Është bërë punë mirë nga uniformat blu, normalisht. Mund ta themi absolutisht masat kanë qenë të jashtëzakonshme. Mjafton të themi se nga aksi rrugor, nga Kapshtica deri në Çafthan, kryesisht pjesa nga Korça drejt Çafthanës, kanë qenë më shumë se 5 patrulla policie në 24 orë, nga data 31, por edhe në ditët e Krishtlindjes, të cilët kanë kontrolluar dhe monitoruar të gjithë aksin rrugor. Kanë qenë patrulla të përforcuara edhe në aksin Korçë në Popështicë, Dardh, dhe në aksin rrugor nga Korça në drejtim të Voskopojës. Sepse edhe fshati tjetër turistik është një fshat me kapacitet akomodues të jashtëzakonshëm. Me lejoni të bëjmë dije se Korça ka 800, më shumë se 800 vende akomodimit, aq sa nuk ka i gjithë Berati. Po dhe sërisht ishte nuk gjeje një vend. A ishte e pamundur. Ishte e pamundur, shumë njerëz kanë telefonuar. Në total, Sara, më fal, Korça ka me gjithë fshatrat turistik të Dardhës, të Voskopojës, të Popështicës, dhe pjesë e rrethinave ka më shumë se 2800 deri në 3000 vende akomodimit. Është rritur kapaciteti akomodues në mënyrë të jashtëzakonshme në 2 vitet e fundit. Vetëm 2 vitet e fundit ka patur më shumë se 70 kërkesa për të kthyer banesat të tyre private në Bujtina, çka tregon se Korça përfundimisht po merr drejtimin turistik. Pra kjo tregon se ky qytet është qyteti që është kthyer tashmë në qytetin e kërkuar nga gjithë shqiptarët. Është kthyer në shkak të vërtet një destinacion të preferuar. Për shkak të bukurisë që ofron Korça, për shkak të bukurisë që kanë fshatrat e saj turistik, për shkak të qetësisë dhe mikpritjes që ka juglindja në tërësi, dhe ajo çfarë i ka bërë shqiptarët të dynjën këtu, është pikërisht kjo dhe shumë arsye të tjera që lidhen me qytetin e njohur, me qytetin e njohur për një kulturë dhe qetësi. Janë dy këto elementë dhe shërbim, dhe shërbim fantastik që ofrojnë. Pra, kjo duket si bën shqiptarët ta mbytin Korçën, jo vetëm në festa, por edhe në fundjavë. Edhe në ditë të zakonshme. Tonin, ne të gjitha kemi parë, por si që thate dhe ju, që ishte një mbi popullim në qytetin e Korçës. A mund të themi se mund të kemi më vonë një rritje të rasteve me COVID-19? Absolutisht, të nuk e themi unë edhe ju, Sara, por e pranojnë edhe vetë mjekët e fushës. Imaginoni, po shikoni atje raportimin e Ministrisë së Shëndetësisë dhe bëj fjalë në Korçë, në bashkinë e Korçës, ose ndryshe në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor të Korçës, ishin 5 raste. 5 raste. Por në qovë se ne shikojmë rastet në rritje, që ka të pakte mesatarish nga 200 deri në 250 raste në këtë qytet, dhe në qovë se ne shkojmë të pjesa tjetër dhe themi se pjesa më male e turistëve që kanë ardhur në Korçë kanë qënë nga këtë qyteti, atëherë është e vështirë që pas disa ditësh ne të mos flasim në Korçë për raste shumë herë më tepër. Ne kemi shkuar deri në mbi 80 raste në Korçë. Mbi 80 raste, sa herë ka patur dynje të tilla apo frekuentim, ta themi më mirë kështu, të turistëve vendas në qytetin e Korçës dhe fshatat turistik, rastet kanë ardhur në rritje, madje në rritje të frikshme. Uroj që kjo të mos ketë ndodhur, sepse duhet pranojmë edhe një gjë tjetër,
një pjesë e konsiderueshme e persona që kanë kaluar COVID-19 janë personat ndoshta më të lirë për ta shijuar më tepër lirinë, qoftë lirinë turistike, që po shprehen kështu, për shkak të izolimit që ato kanë pasur në banesat e tyre. Një gjë tillë e pranojnë edhe vetë domthonë psikologët në qendrën e shëndetit mendor të Korçës, kur thonë se persona që kanë kaluar COVID-in kërkojnë ta shijojnë në kulm lirinë e tyre pas ditëve të izolimit. Por në fakt, po sepse tonin nëse mund të shtoj edhe diçka, kur kemi folur me psikologët të ndryshëm lidhur dhe me medikamentet, apo qoftë edhe me drejtoreshën e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec, me zonjën Elona Katira i ka thënë se deri në 10 ditë dhe pastaj fillon ai kulmi, pra atje duhet të kenë kujdes, duhet të fillojnë edhe të dalin, sepse deri në 8 ditë dhe më pas nuk mundet më të transmetohet COVID-19, por mund të dalin pak jashtë dhe të futen sërish brenda në shtëpi, jo të kenë kontakte me njerëz, pra mund të dalin në oborin e shtëpisë, le të themi, apo jashtë deri tek lagja të bëjnë xhiro dhe të rikthehen sërish, sepse nuk ndikon mirë në psikologji. Unë nuk jam kundra kësaj, nuk jam kundra sepse nuk jam i fushës, por ajo çfarë mund të them, unë vi tek ajo pjesa e asaj të mentalitetit tonë, shqiptar, në tërsi, sa jemi në gjendje ne të respektojmë të masa e këto këshilla që japin mjekët e fushës. Pra, unë kam frikë, sepse ti të shkonje, apo të hynë tek pazari i Korçës gjatë gjithë tyre ditve, ishte vështirë, operatorët turistik, nuk e di, por që mund këtë marë karriga në përshpijat e Korçave, vetën me qëllimin që ta dënsonin, ta mbi popullonin lokalin e tyre. Imaginoni sheshi i pazarit, ju keni qenë në Korçë shumë herë dhe e keni parë sheshin e pazarit. Sheshi i pazarit ishte zvogluar i gjithë. Ishte zvogluar sepse ishte rritur kapaciteti, po themi, akomodues në lokalet e pazarit të Korçës. Edhe në rrjetet sociale të ninë do të plasnin ato story, ato video, ato fotot, vetëm në qytetin e Korçës, mbi popullim, ku po të shikoje nga lartë, do vetëm duke shqin vetëm kokat e njerëzve. Çdo gjë ka qenë mbi popullor. Çdo gjë, pare, restorante, hotele, të themi disco, klube nate që ofrojnë muzik live, po thuj sa pa kush ka respektuar rregullat. Tani se çfarë do ndodh pas 5-6 ditësh kur vjen edhe transmetimi i virusit, uroj që të jetë ajo që thash unë, që ndoshta një pjesë e konsiderueshme e tyre, që kanë ardhur këtu, kanë kaluar COVID, persona që nuk e transmetojnë më si pas mjekve, apo të tilë, që ndoshta kanë rënë në kontakt dhe kanë kaluar COVID-in pa probleme. Nisur nga fakti, sepse mjekët, ose një raport i Akademisë së Shkencave, vetëm pak ditë më parë, bën me dije se gjysma e krye qytetit e ka kaluar COVID-19. Pra, urojmë që të ndodhë kështu, e nëse është kështu, atëherë, edhe këto të ardhur ekonomike që kanë shkuar për biznesin korçar të gjitha niveleve, mendoj që pas kanë qenë të justifikuar, por nëse ne duam vërtet të bëjmë ekonomi e të bëjmë biznes, e mira është që të respektojmë të gjitha rregullat, edhe për shkak sepse askush s'ta ka borx që ti të rrezikosh, e në fundit nëse ti fiton tjetri për të luftuar COVID-19 është i detyruar të harxhojë. Pra, kjo nuk shkon. Unë kështu e gjykoj, jo thjesht si gazetar, por edhe si qytetar i këtij qytetit në Jugllinë të Vendit. Nuk jam gjenjë të them. Pra, policia ka qenë pafuqishme për të përballuar një turm të tillë nuk mund të ta shpërbëjë dot policia. Absolutisht. Gjitha kjo është në dorën tonë. Nuk kemi arsye ta drejtojmë gishtin tek uniformat blu. Pra të gjithë, operatorët turistik, policia, në tre raste ka gjobitur për Krishtlindje tre operatorë të njërë të qytetit Korçës me 10 milion lek gjob. Por, duket, nuk kanë ndaluar askush, se ndofta një nga arsyet që ndofta kanë ardhur edhe në Korçë, ka qenë sepse kanë qenë të bindur se një pjesë e lokaleve do të ofronin dhe muzik live, dhe për gjithë vërtetës e kanë ofruar. Ndaj, nuk e di, tani, për të ardhe njërë të ka pyqe juaj në kryetëherës që a do të kemi raset shtuara. Kjo mbetet për të parë, uroj që të mos ndodhë, por... Ne shpesojmë që të mos ketë, të një asë njëherë nuk e urojmë.
por mbetet për tu parë. Mbetet për tu parë. Është mbetet për tu parë. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit, dhe nisëm bashkë, pra ishte telefonuesi i parë në emisionin e mëngjesit për këtë vit. Gjithë të mirat edhe për ju dhe një vit të mbarë, për ju dhe gjithë kolektivin e televizionit sot shtat, dhe gjithë të mirat dhe një vit të mbarë edhe për të gjithë. Falenderoj edhe për ju.